Në përmjene së mërkurës, në ambjentet e galerisë së arteve pamore Nikolet Vasia, është përruar ekspozita 10 vite pa Nikoletin In Memoriam. Nikolet Vasia u nda nga jeta në moshën 64 vjeçare në vitin 2011, duke lënë pas një pasuri të çmuar artistike. Emri i tij është i lidhur ngushtë me pikturën. I diplomuar në 1970 në Akademinë e Arteve në Tiranë për 14 vite, ai punoi pa ndërprerje si piktor dhe skicograf në ndritimin e arkeologut vizionar Vangel Toçi. Piktor i talentuar ka lëvruar të gjitha gjenitë e artit pamor: piktur, skulptur, mozaik, piktur murale, vitraj, skenografi dhe grafik. Disa nga tablot e tij janë bërë pjesë e fondit të veprave me temë historike, ndërsa legjendat shqiptare për Rozafon, Doruntinën, Muin dhe Zanat, tema të preferuara të piktorit, u shndruan edhe në koleksione filatelike të pullave të postës shqiptare. Nikolet Vasia është gjithashtu autori i skemës heraldike të qytetit të Durrësit dhe shumë institucioneve të tjera. Veprat e tij, kryesisht në pikturë, një cikël me disa mira skica të objekteve arkeologjike të Durrësit, si dhe disa punime mozaikësh në Durrës dhe në Kruj, janë pjesë e trashëgimisë artistike. Të shumtë kanë qenë dashamirësit e artit, intelektualët dhe miqtë që kanë marrë pjesë në çeljen e ekspozitës në nderim të veprës së tij në Galerinë e Arteve Pamore, e cila që nga viti 2011 mban emrin e piktorit Nikolet Vasia. Pikturat e ekspozuara i përkasin fondit të galerisë dhe koleksioneve private. Ekspozita 10 vite pa Nikoletin In Memoriam do të qëndrojë e hapur deri në 30 gusht.